fushata që në qendër ka fajsimin e qeverisë për këtë rritje të imponuar të çmimeve, për efekt mund të ketë veç se shtrimin e terrenit për manipuluesit për të ngritur çmimet. Kushe cili çmim duhet të ngritet, pavarësisht se a ka ngritje të kostos apo jo, duke përkeqësuar kësaj situatën, ndërsa në anën tjetër të nxisë nervoz, frikë e panik të qytetarët si konsumatorë. Të dashur qytetar, kërkoj nga ju që të ruani qetësinë në durimin, teksa po punojmë që nga sot dhe ditëve në vijim të kemi një pak masash që do t'ju vinë në ndihmë të tej kaloni më lehtë vështirësitë financiare që ju keni.